Викни! Викни! Викни все мелюбы нуквляс! Вик! Викни! Мелюбы нуквляс! Он в этом генерал фляс! Мы с Алияхен! Мы капитан Доден! Мы Адемин и Шабанит! Эн Ибрахимин и Укс он фляс! Викни! Se me fare në keqe nuk flas. Ju jini bim e gjer në grunin e bar. Unë me general flas me shpirtnat e tyne që së rehatohen në Kosovën e të sungume, dëvrame, të ndame, të preme, të shame. Ik! Kushtë kushi, e as kushi, e vjev, e rjep, e gryen, e shan, e shet. Ikni, edhe mos prisni, se do të shtrihen rrugve, që që lutën. Kënaqësi nuk do të keni, kënaqëni me kongën time vaj. Ju, që s'jeni as të djeshmes, as të sotmes, as të nesërmes. Ik! Se nuk flasun me ata që rejshëm lullzojnë mbi gjakun e atyne që i patën general. Me kopuka nuk flas, me general flas, me general, me pushken e tyne. Ma thirrni këtu, kapiten Doden, ma thirrni Adem Jasharin, ma thirrni Salijahen, ma thirrni Arif Rekun, aj ujin e detit e piu në shketinën e Goliotokut, aj kam e më të regue për Vlaqeven, për qafën e Dilit, për lukun e Shkodrës, për potën e Surit, për liqenin e Lotit. Me ata unë flas, re për Qakorin, gurë ku finin fytin e Rugovës, edhe për Zhlebin, edhe për Uren ku fin bi Iber, moso zot, ku finin Karaqev. Ik! Nuk flas me kopukat që blejnë e shesin tok. Mor ik, ik, juvi nuk jam, nuk jam, ik, ikni, juvi nuk jam, un vetëm me general flas, me general, me pushten e ty me flas.